Letërsia Shqipe nuk do të kishte sot dimensionin që ka në hapësirën botërore të letrave, pa veprën e shkrimtarit Ismail Kadare. Ai mundi ta bëjë letërsinë Shqipe pjesë të elitës letrare në shumë vende të botës, duke u përkthyer në 44 gjuhë. Përmes veprës së tij, Ismail Kadare u dha shqiptarëve vizionin dhe idenë lirisë që në krye të herës të krimtarisë së tij, duke krijuar ura lidhje me pjesën e Evropës së qytetëruar. Kjo do të konkretizohej edhe më shumë në vitin 1990, kur do të binte totalitarizmi dhe censura. Pas këtyre viteve, vepra Kadares do të merrte një dimension edhe më të madh deri në ditët e sotme. Ikja pas viteve 90 dhe vendosja e tij në Paris do të bënte që vepra e tij e njohur të ushtronte ndikimin e saj edhe për te letërsisë. Ajo do të frymëzonte teatrin, koncertet operistike dhe kinematografin botërore. Vepra e Kadares ka hyrë, si thuash, në shtresa të ndryshme të kulturës evropiane, kryesisht evropiane, por ndonjëherë edhe ta zënë kulturat e Amerikës. Është integruar në forma të ndryshme. Janë bërë disa filma. Veprat Kadares janë bërë disa filma. Filmi italo-francez Generali ushtrisë vdekur, që është i njohur. Është bërë një film tjetër, Prilli i thyer, film francez. Është bërë një film tjetër brazilian, zviceran, francez, ky shumë i njohur dhe është dubluar në shumë gjuhë, mbi 12 gjuhë, sepse shitet nëpërmjet teknologjisë moderne. Janë luajtur shfaqja teatrore në Francë, në Anglisht, edhe Bashkuar të Amerikës, në Rumani. Gjithashtu veprat të tij janë kthyer në opera. Një vepër e tij, Kush e solli Dorontinën, është bërë libret nga Besnik Mustafaj në Shqip, që ka përkthyer një franceze, dhe është luajtur në teatrin, në një teatr të opere të Francës. Veprat e tij, do të përmendja, janë shndruar në skulptur. Por ndikimi më i madh ndihet nëpërmjet shkollës, aty ku formohen brezat. Ndikimi i shkrimtarit Ismail Kadare ka qenë shumë anshëm në artin botror, ku një vend specifik zë edhe letërsia. Por a mund të shihet letërsia e tij e përkthyer në shumë gjuhë të botës si lënda e parë për shumë shkrimtarë të rinj të këtyre vendeve? Ndoshta jemi herët për ta thënë këtë, do të dëshiroja. Kam përshtypjen se të gjithë shqiptarët do të dëshironin, pothuajse të gjithë, por kjo hapje e tekstit është ende në fillimet e veta, ama është një rast i qartë, ndonë se ende në fillimet e veta, të reflekseve të letërsisë e Ismail Kadares në letërsinë fronge. Ndikimi letërsisë duhet thënë që është pak më i vështirë, sepse letërsia e Shqipe në raport me letërsitë e mëdha të kontinentit, nuk është dhe ky shkrimtari i parë që ngrihet. Sot nuk ka enciklopedi letrare të vendeve të mëdha, qytetëruara, kulturave të mëdha të Evropës, mos ta përfshi Ismail Kadaren dhe veprën e tij. Madje Ismail Kadare renditet ndër shkrimtarët më të rëndësishëm të shekullit sipas shumë studiuesve dhe teksteve. Pavarësisht vështirësive që paraqet në procesin e integrimit të plotë të letërsisë së shkrimtarit Kadare dhe ndikimit që mund të ushtrojë ajo në nxitjen e krimtarisë së shkrimtarëve të huaj, një përjashtim nga rregulli bën edhe libri i ri i Viola Isufajt mbi reflekset e letërsisë së Kadares në atë franceze. Duke jetuar një pjesë të mirë të jetës së tij në Francë, ky reflektim del natyrshëm. Për këtë arsye, vepra Ismail Kadares është integruar edhe në disa prej shkollave franceze. Kemi të bëjmë me reflekse të letërsisë së Kadares në letërsinë frënge. E veçanta është se teksti është hapur artistikisht, jo përmes studimeve. Pra, është parë se si funksionojnë kodet dhe se si mund të lëvizin domethënjet gjithmonë artistikisht sipas një teksti narrativ. Është futur në programin shkollor për 2 milion nxënës francez, romani Kush e solli Dorontinën. Ai botohet i plot në kolanën e shkrimtarëve bashkohor, vendas dhe të huaj në Francë dhe ju ofrohet nxënësve të kolegjeve franceze bashkë me aparatin përkatës për ta studiuar. Jo vetëm që ka një aparat i cili tërheq vëmendjen për nga thjeshtësia, lehtësia e formulimit të pyetjeve, të cilat në të njëjtën kohë nuk lën asnjë aspekt të tekstit pa nxjerrë në pas, do të ndërlikuara qofshin ato aspekte. Kadaria në këtë tekst, në fund të këtij teksti, pranvihet me vlera të shoqërisë frënge dhe të shoqërive të huaja.
Për ta institucionalizuar figurën e shkrimtarit Ismail Kadare, shihet e domosdoshme edhe ngritja e një instituti me këtë emër në vende të ndryshme të botës, si në rastin e Institutit Goethe apo Cervantes. Kjo do ta bënte më të lehtë lidhjen midis kulturës shqiptare me atë perëndimore përmes figurës së shkrimtarit Kadare. Shërbimi kulturor i jashtëm i Shqipërisë, pra ose më saktë atashet kulturor ose seksionet kulturore të përfaqësive tona diplomatike, mund të strukturoheshin në formën e Instituti Kadare, siç është Instituti Goethe ose Cervantes e kështu me radhë, në mënyrë që vërtet kultura shqiptare ose promovimi i kulturës shqiptare të facilitohej dhe të lehtësohej nga emri i Kadares. Shëndrimi i Kadares dhe veprës tij, një lloj simboli kulturor, një lloj simboli evropianizimi, them që është thuajse një lloj detyre intelektuale e strukturave dhe ne mund të bëjmë diçka në lidhje me këtë. Për ta evidentuar sa më shumë dimensionin e veprës së Ismail Kadares, Ministria e Kulturës ka planifikuar disa ekspozita, konferenca e promovime me libra studimor që kanë në qendër shkrimtarin. Në përvjetorin e 80 të shkrimtarit, shtëpia Kadare do të promovojë artin, kulturën, botimet, artistët me synimin për të kthyer në një qendër muzeale dhe kulturore. Ajo do të shërbejë për gjallërimin e jetës kulturore të qytetit të Gjirokastrës, për të tërhequr më shumë përkthyes dhe shkrimtar, por edhe të rinj të talentuar në fushën e letrave, si dhe turistë me interesa kulturore.